Mirë sërish në emisionin SportON këtu në Urban FM në 103.5 dhe 105.5. Po ashtu mund na ndihni edhe në rrjetin social Twitch drejt për së drejti. Kam kënaqësinë që sot të kem 3 mysafir krejt ardhur nga Amerika. Kemi fillimisht Edona Thaqin, që është prezente me ne. Kemi edhe trajnerin Brian Kriftcher. Thank you coach for being here and dhe po ashtu kemi Sarah Kustok që është NBA analistja dhe krejt ta jë mbledh për me qenë pjesë një organizimi të kampit. Për detajet e tij kemi më mësu sigurisht në vazhdim në këtë intervistë. Fillimisht Edona, çu shke fluturimi apo vështirë më në Kosovë? Shumë mirë ke fluturimi, ama pak larg, po kena kalu shumë mirë. Okay, sigurisht ja ka vlet. Po fillojmë, po japim përparësi Sarah's. We will start with you, Sarah. First of all, we know the reason that you came here is for one camp. How this idea came for all of us to get together and come here to Kosovo. Just to translate my question, pyetja para është pra për Sarah Kustok se si ka ardhur këta bashkë, si janë bë bashkë me organizu një kamp këtu në Kosovë. It all started with Edona. Yeah. From here, we are here with her mother too, and the idea of how much sports and basketball has impacted all of our lives. And I wouldn't be where I am today, doing what I am today, and meeting people like Edona who want to make and change the future for so many young kids and what sport and what basketball could do for them. So it's as simple as that, of just bringing our love of the game, our passion of the game, the things we learn from the game to a country that Edona holds so near and dear to her heart, but also that we want to see and explore and are so excited to be around and learn from the people and the culture. Okay, para shumë me përkthy arsyeja pse ky ekip ashtu ka të bëjë sigurisht me Donën, e cila është nga Kosova por jeton dhe vepron në Amerikë. Shumë shpesh ju ka folur për Kosovën dhe ka treguar që këtu e duajnë shumë basketbollin dhe kjo ka qenë një për arsyeve pse janë bërë këta krejt bashkë dhe kanë ardhur në Kosovë me zhvillu këtë kamp që do zhvillohet në disa qytete të Kosovës. Coach, this camp is called Kosova Heritage Basketball Academy. I wanted to know how much did you know about Kosovo basketball before you came here, and when you got the invitation, how was your reaction? Yeah, I mean, it's as Sarah said, it's a personal thing for me. I didn't know much about Kosovo, although I've coached Edona since she's a little girl, and have known her family for all that time, and so I couldn't be prouder of her. And through that association, I've gotten to know about Kosovo and its history. And so when Edona came back from playing for the national team last summer, and she said, I really want to do a camp, kids need the opportunities that I've gotten, I was all in. And so it wasn't, nobody had to twist my arm. I was really excited to do this and to be part of it. Për të përshtatur edhe përkryer pak çfarë tha trajneri Brian, po ashtu ka qenë arsyeja që Edona ka qenë edhe lojtare e trajnerit Brian dhe ka pasur dëshirë të vijë dhe një prej arsyetimeve, nëse më thon kështu, ka qenë që Edona ka shpjeguar që këtu në Kosovë nuk kanë pasur shumë mundësi me pas kampe profesionale, edhe kjo ka qenë një prej arsyeve kryesore për ardhin e tyre këtu. Edona na trego pak çush ka më qenë kampi, ka më qenë disa ditë në disa qytete, na trego pak për organizimin e tij. Po tash kampi ka më kanë 5 ditë, çdo ditë kena me bën tjetër qytet. Për shembull, ditën e parë kena me bën Prishtinë, ditën e dytë në Prizren, tretën Gjakov, katërën Pej, e tani kena me bën All Star në Prishtinë për 5 ditë. E çat All Star Day kena me thirr krejt lojtarë që janë më të mirët, edhe më jap shancën për me zhvillu veten, atë me qit veten më nalte, më jap ato shanca në Amerikë me lujt në ditë çashtu. Ka më qenë veç kam për vajza apo apo? Jo, për vajza edhe për djem. Okej, në çfarë moshe? Prej mëngjesit 9 deri 12 kena me pas moshën 8 deri 12, edhe tani mas ditën prej 1 deri në 4 kena me pas 13 deri në 16. Do të thonë çdo ditë ku keni më qenë ka më qenë 2 seanca, 2 sessions. Ka 30 persona per session. Janë dalë lojtarët ka qenë me aplikim apo çush ka qenë pjesa e? Kena bashkëpunu me federatën edhe kena vetë normal ata I din lojtarët më të mirë, ata I kanë thirrë edhe çashtu. Okay, coach, what are your expectations about this camp here in Kosovo? I really don't know what to expect in terms of the level of basketball, although I know that basketball is popular here and so there's a heritage around it.
But what I expect from us is that we'll teach skills, but we'll also inspire. And if we can walk away and kids will have learned the game a little bit differently or a little bit better maybe, but also are inspired to pursue things in the future through basketball and figuring out how that can influence their lives in a positive way, then we've done our jobs. And we don't want it to end with this camp. The idea is to do it every year if we can, and also to maintain relationships with the kids we meet. I think you will fall along in Kosovo and you will come not just for the camp. That's the hope. That's the hope. Just for our viewers to translate a little bit. Trajneri tha që pritshmëritë e tij personale janë që të fillojnë të bëjnë një kamp të mirë dhe të inspirojnë gjeneratat e reja që me ardhe me marr pjesë në këtë kamp edhe me rrit nivelet e tyre individuale dhe ekipore, edhe plani është që këto kampe të zhvillohen edhe në domethënë më shpesh për të bërë tradicional. Sarah, what are you going to do here? For what are you here in this camp? Similarly to what Coach K said, one, to teach skills and teach basketball. We'll have all ages and all different levels of skills, which we welcome. We want kids and the youth to come and know it doesn't matter how good they are at this point, learning things that they can take with them to try and work and get their game better, understanding how to play with one another. But more than anything, as we've all said, we all have made professions, have made jobs out of the game of basketball because we love it so much, and we hope that these kids can see that there's opportunities. And whether it's playing basketball, whether it's talking about basketball, whether it's teaching basketball, or maybe an analyst. And maybe an analyst. I get to sit at NBA games and call the games and travel across the country, watching tremendous talents that all started with me being a basketball player myself and a young kid in their shoes and learning about the game. And so that's what I hope for. And I hope they have fun, and I hope they get to learn about us and talk to us, and understand just how interested we are in them and their growth, and how much we care about the country, about the heritage, and about what we hope will continue to be the first of many camps here in Kosovo. That would be great. Për me përkthy, Sara përndryshe është analiste në NBA, tregoi që është shumë entuziazmuar për ardhmën e saj këtu në Kosovë dhe mendje po pret me nis punën aty, përveç që do të jenë në pjesën profesionale duke mësuar teknikat e reja dhe gjërat e reja të basketbollit. Ajo po thotë që është një kënaqësi që me fol, me diskutu me lojtarë të ri edhe më jap një shembull që me nxjerr jo vetëm basketbollistat mirë, po edhe njerëz që njohin mirë, analist mirë të basketbollit e kështu me radhë. Edona, me diskutimet që ke pas me federatën, qysh është pritshmëria edhe federatës për këtë organizim? Nuk kemi pas shpesh kampe, jo vetëm këtij lloji ku vijnë ekspert amerikan, po rrallë po shohim të ketë kampe të këtij lloji, se me vërtet ka shumë dashni për basketboll, por ndoshta nuk po japen edhe këto hapësira që keni ardhur me jap ju. E vërtet që kur kom qenë unë që kom luajt përfaqësuese, kom pa që ka pas shumë talent, po s'ka pas shanse për fëmijë. Tani verës që atëherë kom thirr Coach K në telefon, i thash po kam qef shumë me bën një camp, se s'ka, edhe kom fol me federatën, edhe ata jenë kanë egzume për më animu, edhe qashtu shkoj puna prej qatë momentit, krejt vitin kena punu, edhe qashtu tash erdh koha me bucket camp, edhe qysh tha Coach K edhe Sarah, s'ka më kanë veç një herë, po dojna me nejtë kontakt me fëmijë, me jep shanca, me fol me ta, me mentor e kësi sene. Që është edhe sigurisht edhe mënyra më e mirë që si më thonë me nxjerr njerëz të basketbollit, se jo secili mund të bëjë basketbollist, unë kam provuar të bëj basketbollist, po përfundova si gazetar. I had the same history. I tried to be a basketball player, but it was easier for me to be a journalist, so I found a way through journalism. Coach, this is your first time here in Kosovo, first impression, even though you have just maybe 5 or 4 hours here. What's your first impression about our country? You know, it's a beautiful country. It is exceptionally warm. The people are friendly and relaxed, and it just I know we're gonna have a wonderful time here. I just want to soak up the culture and learn as much as we can, and enjoy the nightlife and enjoy the day life, and really just meet the kids. I mean, it's amazing. I've done this all over the world, and
and it's amazing how basketball is this universal language that that kids, you realize quickly how small the world is, and kids are kids, and so it's really exciting for me to meet, Kosovo young people, and for us to try to have whatever influence we can. What I'm interested to know if someone of participation of players will will cross in your eye, how to say, will like as you like as a player, will they have chance to maybe come to USA and have another experience, maybe another camp in USA? Yeah, we try to create opportunities a lot. I mean, I've had kids from Africa, from Haiti, from the Middle East, that have come over and played either for me or come for visits to the United States for basketball purposes. There's a kid in Montenegro that I'm going to see his dad tomorrow at the camp, and so there are lots of opportunities, and I just look forward to to the kids, as Sarah said, having fun, but also having that little bit of spark that you don't know where it's going to take them, but if they can just be inspired a little bit, then the future could be really bright. Pyetja ishte se nëse ndonjë prej lojtarëve basketballistëve pjesëmarrës në kamp, a do t'ju pëlqej trajnerave pjesëmarrës, a do të mund të kenë ndonjë eksperiencë jashtë Kosovës pranë Amerikë? Tha që po, dhe kjo është edhe arsyeja pse kanë ardhur, sepse në shumë vende të botës trajneri Ky ka punuar edhe ka pasur mundësi të punojnë me shtete që janë ndryshme si në Afrikë, si në Evropë dhe në vendet nga lindja e mesme, dhe kjo është ideja që të inspirojnë pak shumë lojtarët që ata që definitivisht dëshirojnë me u bë basketballist kanë mënyrën vetëm se duhet me gjetë atë rrugën e tyre. What about you, Sarah? You told us, to our viewers, that you used to be a player, basketball player. How is now life as NBA analyst? Amazing. Buker. Can I say Buker? Yes. Similar to your country. You'll learn very fast, huh? I'm trying. Invite me back Friday. Invite me back Friday, and hopefully I know all the words. It's incredible because I'm able to translate what I loved about being a player of the game, as you do here, as we all do, when the light goes on and when it's bright, and live TV and watching a game, analyzing, breaking down what the players are doing, how they're playing, and as Coach K talked about, the extra level of motivation and inspiration that I see of these players, knowing how hard they work, watching practices, and getting an opportunity to see some of the best basketball players in the world. And I know where that begins. That begins with the youth. That begins with the young players. And some of these players, you never know what they will turn out to. And so much of it does come down to hard work, comes down to the skills. So for me, it's so much fun because I know these NBA players seem like big celebrities, and they are, but I also understand all the work that they put in for so many years, and I think that's why this type of camp and these things are fun. And the NBA game has become so international. Global. We see, from everywhere excelling, and so that's the fun part, to get to travel the world to see some of the young stars. Pyetja ime personalisht, pasi që është analiste në NBA, si është puna dhe si kalon në punën e saj, tregoj që është një kënaqësi e jashtëzakonshme që përmes lojës që ajo vetë ka dashur me udhëtu shumë, edhe me taku superstarat e NBA, lojtarët kryesorë të NBA, edhe me transmetu tek dëgjuesit edhe shikuesit e saj analizat e lojës edhe lojës që zhvillohet brenda fushës, edhe kjo e bën me kënaqësi më të madhe bën këtë punë, dhe tha që kjo është edhe mënyra se si do të provojmë të inspirojmë edhe njerëz këtu në Kosovë që me hap rrugë dhe me ndjek ëndrrën e tyre. Edona, ke ndjek ti ëndrrën e tonë që kanë bërë edhe Sara dhe Coach K? Po, a ke mri me përfundu? Jo, se kom përfundu normal, po hala jam të mbrit sa më shumë. Për shembull, Coach K dhe Sarah që bojnë, gjithmonë i kam pasur role models. Edhe me mujt me mbrit që bojnë këta, në ditë dhone kom qef me boksi të lezar, po për që tash në NBA që bojone, është krejt për mas behind the scenes, ashtu. Po, që është edhe mu më puna shumë më përqenë dhe gjithmonë e kom pas ëndër, tash veç
këqyr me arrit sa ma shumë. Ç'është bën kjo muni, unë nuk e di, s'kam informacion të paktën se kur kom pa në rrjetet sociale, kom pas shefa din mu taku dhe pse me bën intervista edhe për punën që vën atje, po masi është koha tash edhe ki obligime këto. Ç'është puna atje dhe ç'është bën muni që je për shqiptarëve të rrallë, ndoshta edhe vetëm ja nuk kam informacion saktë që je pjesë e kësaj botës që është NBA, që është sigurisht liga më e fortë e basketbollit në botë. Po, s'ka shumë shqiptare, po është shumë e vështirë me hinë punë aty dhe s'ka shumë shqiptare, po menimi jam është me qitë ma shumë njerëz shqiptare, se kanë shumë talent, po s'po kanë shanca. Edhe unë që i kom pas këto andra për që jem kanë fëmi, mi pas edhe tjerët njerëz e një mu me mri ato andra. Ki mu këtu në Kosovë me ap këtë eksperiencë, apo nëse futesh në një mo e harroj? Jo, kur se harroj vi mas. Sigurisht edhe kampin e ke me iniciativën tonë, po kampi. Coach, if you want something to share with us, these were my question, but maybe something that I skip and you want to add for the camp and everything that will be held during these days? Yeah, I guess what I would always say, and it's an emphasis that I'll make in subtle ways over the course of the next 5 days, is that it starts with a goal. For all the young people, it starts with a goal, and then the next stage is figuring out what it's going to take to realize your goal, and then it's doing what it takes. And I think that I'm sitting here, obviously with Sarah, but with Edona, who she has embodied that her entire life. I've known and coached her entire life, and she is the consummate role model for the young people, because she started very much the way they are now. And I think she embraced that idea of have a goal, do everything you can to achieve that goal, and from there you can hold your head up high and say, I did what it took. And that's why that's why I'm here, because of the impact that Edona has actually had on me, not so much the impact that I had on her. Just to translate. Ishte pyetja për trenerin nëse ka diçka më shtu, edhe në farforme tha edhe një mesazh, është ideja që e ka pa krejt ato që i ka transmetuar edhe Edona, që ka nis krejt si një ndoshta basketbolliste që s'është prit me mri, po e ka bënë një punë shumë të mirë dhe ka mri gjithçka me punë, dhe kjo është ideja pse krejt ta janë bë bashkë me bënë një kamp këtu në Kosovë, duke ditë që mundësitë nuk janë shumë të mira, ndoshta për shumë kë, ndoshta në Italian s'ka kushtet financiare për me tregu veten, edhe kjo është një mundësi shumë e mirë që ata me shpërthy edhe me bëni hap më të madh drejt karrierës. What about you, Sarah, if you want something to add for all of this camp or something else? Similarly to Coach K, and the impact Edona has had on us. But I would also say to that, being around Edona, being around her mother, thank you for letting us come to this country and being so warm and welcoming and allowing us to share our love Kosovo of basketball. Kosovo is kind of 53rd state of USA. So thank you. You should know that, huh? Thank you, yes, but thank you. Hopefully when I come back I'll be able to speak Albanian or be able to speak better your language. But thank you for letting us come here and share our thoughts and our inspiration and our hope to maybe motivate or inspire the youth of here in Kosovo, the country, but also just others to continue to give back or aspire for different goals that they may not have realized were possible. And so we appreciate your welcoming nature towards us and are just so excited to be able to be here. Sara përndryshe tha që me padurim po pret që të nisë edhe kampi, është shumë falënderuese që është këtu, edhe natyrisht historia e Donës që ka pasur bashkë me familjen e saj ka inspiruar që sot jenë këta bashkë. Donë ndoshta një thirrje për krejt ata që po na dëgjojnë, paktën me pas ndoshta edhe njerëz rreth aty kampit për këto 5 ditë, pse ju edhe kolekt mit media më ardh me bën ndoshta ndonjë kroniku në pata mundsinë mi vjedh kohën shpejt edhe më ardhi të partë në studion time, ndoshta një thirrje për këto 5 ditë kampit që ka më zhvillu. Qysh po thu kështu? Një mesazh për krejt ata që jo, për mu kisha thonë, për thëmë anglisht që ta se ma kollaj, për Coach K, prej si jem ka në vogël, gjithë thëmë thajke train according to your aspirations. Ushtra drejt aspiratave tua. Yeah, so Coach K always used to say that to me since I was a little girl. And
prej qatë kohën veç qatë mesazhe kisha jap krejt fëmijëve. A din çka të qet të vetit, qatë që nxjerr prej kampit. Nëse s'qet 100% s'del 100%. Një super mesazh pra që e dha dhe Edona. I would thank you guys for coming here from your flight directly, just some hours maybe spending here in Pristina and came here. It's a good message to hear for our viewers and our listeners, and hope you have a good 5 days during this camp. Ishim me Edona Thaqi në Organizatore dhe bashkë me trajnerin Brian Kriftcher dhe Sarah Kustok, që janë pjesë e kampit që zhvillohet për 5 ditë në Kosovë në 5 qytete të ndryshme, natyrisht në bashkëpunim edhe me Federatën e Basketbollit të Kosovës. Thank you once again. Thank you. Thank you. Okay.